Përshëndetje miq të Kosova Presit, jemi në Sportcastin e Botrorit në një tjetër emision pasi pram që finalisti i parë i kampionatit botror të futbollit është Spanja, pasi eliminoi në gjysmëfinale Francën me rezultatin 2-0. Për këtë ndeshje edhe për gjysmëfinalen tjetër që do të zhvillohet sot, për temat e tjera rreth kampionatit botror të futbollit, sot do të diskutojmë me të ftuarin tim në Sportcast, trajnerin Njor Fetavelion. Trajner, shumë faleminderit që gjete kohë me orë në Sportcast. Ishte kënaqësi, përshëndetje për ju edhe për shikuesit e podcastit Kosova Press. Spani pra ma mujte me po lojën, a gjete hapësirë, a mujte me shiku gjysmëfinalen Spani Francë? Tash na u ka kriju një rutinë, pasi nuk po mundemi këtë programin qendror publik të Radio Kosovës me parë, siç ka qenë dikur më përpara, gjithmonë kemi prit orarin, kemi prit vjen kampionati botror, edhe të jemi kështu me familje, të bashkuar edhe të arktohemi edhe nena për shtëpia, duke përcjell kampionatin botror. Në këtë kampionat jemi të penalizuar, ta themi kështu, për shkak se edhe pse jemi taksapagues, themi të radio televizionit publik, ne jemi përjashtuar nga drejtat e shikuarit të kampionatit botror, një kampionat të cilin e shikojnë me miliarda njerëz, gjithandej botës, një vëmendje, themi botrore, ne do të thotë jemi, mos themi jemi të denuar, po jemi të penalizuar kështu, mos ta përcjellim, mos ta shikojmë. Kjo do të mbetet themi nga institucionet, themi përkatëse atje të sportit, edhe ato qeveritare, të mirën me këtë dukuri. Unë për veti e kom denu ma përpara, po e denoj prapë në këte program të juajnë, dhe kështu ne me këte mendësi themi të interesave të organizatave të caktura, nuk duhet për ata penalizojmë qytetarit, cili qytetar ka drejtët të themi veta, të jetë në qasjen e televizioneve publike. Që shepe ballavacimin në Francë, u po një dominim i Spanjës, edhe pse realisht nuk ishte pritur ndashta prej shumë njerëzve. Pse fitoi Franca pra? Pra, që pyetje shumë e vend, shumë pyetje profesionale. Së pari duhet ta potencojmë se këto kombëtare, 4 kombëtare për të cilat edhe unë në fillim kom pretendu, edhe kom dhënë vlerësimin tim profesional se këto do të shkojnë më lart, edhe erdhën aty ku unë kom menduar se do të vinë 4 kombëtare. Ka qenë ky parashikimi. Parashikimi jon ka qenë. Edhe aty këtu ka qenë Franca, Spanja, do të thotë ka të renditur 2 të parët, pastaj vjen Argentina, e ashtu edhe Anglia, dhe kështu ne po e shohmi se këto 4 kombëtare erdhën aty themi në gjysmëfinale të ballafaqohen mes vetë, dhe këto janë finalet, njëna me tjetrën, edhe kjo gjë ishte një finale, por ne themi kështu nga ndeshja e mbrëmshme jemi dëshpëruar themi me paraqitjen e kombëtarës franceze. Kombëtare franceze nuk ishte e kombëtare si ishte në ato ndeshje tjera të më pashme, më agresive. E dominonte lojën dhe kishte themi departime, ishte një sulm shumë i rrezikshëm në ballafaqim me Spanjën, si duket u neutralizu themi ai agresiviteti, u neutralizu edhe sulmi i Francës, dhe kështu ne kthehemi tek plani i lojës, i cili është një themi në atë aspektin e makroanalizës, është me rëndësi plani, po ashtu edhe struktura e lojtarëve. Këtu nëse shikojmë në makroanalizën analitike, flasim për strukturën e lojtarëve ku i kemi edhe te kombëtarja franceze, po ashtu edhe te kombëtarja spanjole. Mirë po, kombëtarja spanjole u diferencu themi me planin e lojës, me planin atë themi të disiplinës taktike. Do thotë këtu e kemi diferencën. A e ktheu Spanja lojën në atë formatin e vet që don me dominu. Spanja jo e ktheu, po e përcjelli në vazhdimsi për 20 vite ka një plan të lojës. Në të cilin ka investohet, pra kështu ta dinë edhe opinioni, investohet në akademitë e futbollit, investohet në për klubet të futbollit spanjole. Tani atje La Liga spanjole ka një natyrë e cila drejton themi lojën tek kombëtarja spanjole. Do thotë atje punohet me projekt, punohet në plan tek akademi, në për klube, në veçanti këtë plan e ka përsosur shumë skuadra e Barcelonës, Akademia e Barcelonës, nga ardhja e Johan Cruyff. Domethënë Cruyffi e ka pru themi një mentalitet të avancimit të lojës organizative, atë të njohur zhargonin tiki-taka, dhe kështu pra kemi një mesush më të mirë në botë. Pra këtë stil po mendoj se Franca aplikoi. Po pra, për atë edhe Spanja ishte themi në posedim,
ishte edhe në dominim, por mbi të gjithash ishte në disiplinë të lojës. Duke zbatuar themi atë planin e lojës, detyrat të dhanura, të cilat janë përveç në ato strukturat organizative të lojës në tranzicion, ne kishim edhe plan të lojës në ndrimin e futbolistëve. Do me thonë, nëse del një futbolist, futet një futbolist me potencë ma të mirë fizike, edhe kështu e man ekuilibër themi organizimin e lojës, kështu që kjo ka ndodhur edhe me Portugalin, ndeshje të cilën e kam pa, në pjesën e dytë u futën lojtarë me ma potencë, ma të mirë fizike edhe teknike edhe avansoi themi skuadrën përpara. Shkoi në zonën e kundërshtarit, në atë zonën e 4 themi në finalizimin e lojës, edhe arriti qëllimin, kështu që kombëtarja spanjole këtë plan të lojës, këtë stil të lojës e ka gati 20 vite. Edhe sidomos ky plan loje është studiuar tek Akademia e Barcelonës, tek loja e Barcelonës dhe po përcjellet tek klubet elitare të La Ligës dhe mbi gjithash kjo drejton kanalizon drejt themi kombëtarës. Por nga ana tjetër, trajner, kishim fakt tash, po i vjen një Francë me një tradhëmbësh, po themi sulm shumë të rrezikshëm, shumë të shpejt. Ku mendon që dështoi? Çfarë mund të bënte më shumë për ta qelur, po themi, këtë organizimin që përmendet i fantastik të Spanjës, sidomos në mesfushë mbrojtja. Dështoi se kur flasim ne për disiplinën, themi taktike të lojës, nuk flasim ti jemi në gatishmëri, në komando. Flasim zbatimin e detyrave, flasim për lojën kolektive, flasim për tranzicionin, transformimin, pozicionet, edhe ne ju thojmë edhe fëmijëve në shkollat futboll, cili është lojtari më i mirë, ai cili pason. Do të thotë duhet kemi detyra të caktuara, të realizuara në çdo situatë loje, në çdo pozicion të loje dhe ne mos jemi individualist. Tani në këtë ndeshje me kombëtarën spanjole, kombëtarja franceze u duk pak më shumë individualist. Ju e pat mape e mirë të topin dikun 40 metra, 50 metra nga fusha e Spanjës, edhe tentonte të kalonte të depërtonte vet. Kjo nuk duhet ndodhë. Në kombëtare të mëdha, siç është kombëtarja e Francës, nuk duhet të dalmin nga koncepti i disiplinës taktik, nga detyrat të cilët duhet të jenë të dhëna strikt, duhet të jenë të dhëna ne flasim në sekunda. Se futbolli llogaritet në sekunda, jo në minutë. Se minutat janë shumë për të marrë një vendim, por kemi sekondat. Kështu që nëse një lojtar del nga plani taktik i lojës, ai disiplina taktike, atëherë mund të prishet ekuilibri organizativ i lojës, ashtu siç ndodhi tek kombëtarja franceze, do thotë kishim raste shumë individuale, sidomos tek futbollistët e sulmit, e në veçanti tek sulmuesi i parë i Francës, Mbappé. Kështu që edhe është e njohur se mesfushja e Francës nuk është ai mesfushë, është manevruese, që rëmben atje topin edhe ka atakim potencë fizike të madhe, nuk e ka. Nuk e ka, por e kemi një Spanjë cila din tranzicionin të realizojë. Topin e parë, topin e dytë, patjetër, kështu ishte shumë e mirë edhe me Portugalin, por në veçanti në nivel themi të përsosjes organizimit të lojës në futboll, në disiplinën, në planin, në realizimin, në ekuilibrin, në tranzicionit, këto të gjithat funksiononin tek Spanja, ndërsa tek kombëtarja franceze kishim pa individualista, lojtarë të mëdhej, mirë po nuk fitohet loja me individ, po fitohet me një lojë kolektive, me një plan të lojës. A ndjell frikë, po themi, edhe tek rivali i finales me këtë qasje Franca, është skuadra që tashmë e ka epitetin më të fortë favoritit për momentin, për ta marrë këtë para se të shohim gjithë finalen tjetër sot. Pa tash këtu në futboll frikë nuk mund ta potencojmë, nuk ta theksojmë terminologjinë atë fjalën frikë, se kemi të bëjmë me kombëtare të mëdha. Po janë niveli lart. Është niveli i lartë botëror, edhe me kombëtare të mëdha, kështu që po dëshmon kombëtarja spanjole, themi një lojë e cila është në kontinuitet në çdo kompeticion, po ashtu dëshmon një disiplinë të lojës, taktike, dëshmon një stil të lojës, sidomos është në funksion mesfusha është lidhen mes reparteve. Aty do thotë gjithçka mundet të fillojë në fazën e formësimit të sulmit dhe finalizimin e sulmit. Ne do thotë i kemi mesfushorë të cilët din ta bëjnë tranzicionin. Nuk ka dilema aty topi i dytë ose i tretë të kush shkon. Por e kemi edhe një mbrojtje me portierin, shumë temi me përvojë, edhe 2 mbrojtëse qendror, po ashtu i kemi edhe avansues. Sulmues të dytë i kemi edhe mbrojtësa dansor të krahut, që din ti. Ashtu pra, edhe kështu që të gjithë
pozicionet e një skuadre janë në funksion, janë në plan të lojës, prandaj ashtu siç po e potencioni, kombëtarët tjera në thojza mund të frigohen, mund të Te Mbappe, trajneri përmendet që merrte topin edhe provon të shkonte vetë drejt golit. A mendon që mund të ketë ndikuar kjo mundësia që të shpallet gola shënues, ka 8 gola në baraz me Mesin? Është një ego, mund të jetë një ego, themi egocentrike personale futbollistit. Që i bën dëm ekipit. Edhe tani ai për shkak se është edhe një emër, kështu themi në futbollin evropian, edhe atë botror një emër i parë, një emër i cili pason Ronaldo nëse pason Mesin, ashtu themi në thojza, po e potencojmë. Ndërsa nëse bëjmë krahasimin Messi-Mbappe, Mesin e kemi të disiplinuar, e kemi planifikues, e kemi violina e parë e kombëtarës Argentinas, edhe ai nuk e exageron, themi kështu në disiplinën taktik. Ai edhe nëse merr vendime individuale, ai e finalizon lojën në port. Jo ta dëmtoje themi skuadrën ose ta dëmtoje kombëtarën, ndërsa kjo po ndodh te kombëtarja franceze, e sidomos ndodhi në një ndeshje shumë vendimtare kundër një kombëtare e cila është shumë e fuqishme, si kombëtarja e Spanjës, edhe nuk duhet të dalim nga plani themi taktik, nga disiplina taktik, edhe të bëmi shumë egocentrik individualist, gjë që edhe penalizon një skuadër apo edhe një kombëtare. Kur folëm për Mesin, krahasuar me Mbappen, Messi do të jetonte në fushë. Kemi Argentina-Angli një tjetër finale, po themi para finale. Çfarë sfide po pret sonte? Padyshim mu po m'pëlqen të themi loja e kombëtarës angleze, e cili nuk ka qenë më përpara e disiplinuar. Nuk ka qenë lojë kolektive, ekuilibruar në për tranzicion edhe në reparte, kështu që tani kjo kombëtare pak për shkak edhe teknikut gjermane, i cili kërkon disiplinë dhe po e shohim se është shumë i zëshëm në bankinë, shumë i zëshëm, edhe kjo është e mirë, është një energji e cila duhet përcjellet tek futbollistat në vazhdimsi të ruhet themi disiplina taktike, të ruhen detyrat e dhanura për futbollista, reparte edhe skuadrat nuk guxon të dalen nga plani i lojës, nga i plani taktik, prandaj kombëtari angleze qëndron mirë. Themi në disiplinën taktike, nuk kemi shumë individualista si që kemi këte në Francë, dhe kjo na jep themi dhana se kjo kombëtare do të themi tani nga kompeticionet e më parshme është duke qëndruar në disiplinën taktike shumë mirë, skuadra është e komponuar, dihet themi se si ndërtohen aksionet, tranzicioni, topi i dytë, i tretë shumë me rëndësi, do me thonë është një plan i cili me disiplinë ka shku matutje dhe pse jo Anglia gjithmonë ka shku deri diku atje në gjysmëfinale dhe në finale, mirë, po do të jetë vështirë për kombëtarën e Argentinës, për shkak se nuk është më Messi, ai para 4 vite dhe 5 vite, 10 vite, se ne të cilët jemi mrenda ashtu, pra mrenda në futbollit, e dim se me mosh fillojnë të dobësohen reflekset, fillojnë të dobësohen receptorët e reaksionit, e inersionit, dhe këte i mungon, pra Messit, po nuk i mungon ai programi mental, ku është më i fuqishmi nga të gjithë lojtarët themi nivelit botror. Messi ka një skenar, themi, ka një procesor të fuqishëm të inteligjencës së lojës, ndërsa inteligjenca e lojës edhe pse mund të bim në aspektin fizik, mos jemi shumë në motorik të zhvilluar, të lëvizshëm, mirë po puna, plani, themi, avansuar mental i tij, inteligjencës së lojës, është një shembull për ta studiuar. Taktikisht, trajner, cila mendon se është në përparësi në këto momente duke parë rukëtimin e tyre deri këto? Taktikisht është kombëtari angleze ma e disiplinuar, ndërsa këto kombëtarët e Amerikës Latine andej kanë njerë lojtarët dalin pak aty kështu. Dalin themi në lojën individuale, po jo egzageruar sikur se tek Mbappe të jetë shumë e dukshme. Po aty mundet në momente milimetrike, në metër katror të mos reagohet, të mos veprohet, kështu është futbolli, do me thonë futbolli ka avancuar shumë. Është një dimension, një organizimi më të avancuar profesional nga të gjitha veprimtaritë tjera se veprohet në sekundë. Në krahasim me veprimtaritë tjera të sportit, ku mund të ketë edhe mbajtja e topit në basketbol është 25 sekunda, po. Do me thonë kemi 25 sekunda këtu, ne mund të veprojmë ma shpejt për të mund të jemi ma finalizues, formësues, para finalizues në portën e kundërshtare, sidomos nëse investohet në tranzicionin.
se di sa është interesant për ju edhe për themi komunitetin, po tranzicioni është qërë si organizimi taktik të një skuadre. Ashtu pra aty ku ne mund të hupim edhe të gabojmë, skuadra nuk është e transformume. Kur një skuadra nuk është në këtë fazën e parë të tranzicionit, skuadra nuk është e transformume, ne duhet të investojmë. Duhet të investojmë ta penalizojmë kur një skuadër e humb topin, nuk është e transformume, nuk është e vendosur, nuk është e organizuar dhe ne atëherë duhet ta atakojmë. Por edhe ne, kur e morëm topin, duhet bëjmë një transformim. Një transformim ndodh në kohë, në sekunda, në hapësirë. Këtë duhet studiohet, kjo duhet. A shë përparësit të Anglia në aspektin individual e kemi të Argentina Mesin, por shumë edhe shkëlqim të Harry Kane, të Jude Bellingham të Anglia. E shenë në përparësi Anglinë edhe në këtë aspekt përballë një Argentinë që ndoshta lunë më shumë për Mesin, trener? Po shumë pyetje me vend, do të thotë Argentina e ka Mesin jo vetëm illull të tyre, po e ka dhe një trajner të dytë në fush, edhe si duket e gjithë skuadra, gjithë kombëtare është në drejtim të themi lojës me Mesin, dhe kjo mund përcaktojë diçka themi në planin taktik, por nuk mund të avansojë shumë nëse një futbollist mund të markohet, Nëse kombëtari angleze ka përcaktuar detyrat themi në markimin e Suarezit edhe të Mesit, sulmuese të cilët mund të jenë më të rrezikshëm, po ne kemi një kombëtar Argentinës se një mesfush manevruese më të mirën themi në kompeticionin botëror. Por e kemi një mbrojtje e cila është me shumë defekt. Pra një mbrojtje Argentinës është shumë e ngatë. Dhe pam atje në ndeshje me Egjiptin se si themi morë 2-3 golla dhe ne kështu lexojmë, ne trajnerët të cilët jemi në brenda profesionit futbollit, të gjitha këto i marrim, i kemi themi si parashikime të cilat nuk duhet të ndodhin të një kombëtare e madhe si që është Argentina apo këto kombëtare tjera, me një mbrojtje e ngatë e cila nuk futet në atë ekuilibrin e presingut të një skuadre, të jetë e bashkangjitur tek sulmi edhe tek mesfusha, nuk duhet të qëndrojë shumë larg, duhet të qëndrojë themi mirë në hapësirë, edhe të jetë më fleksibile. Këtë nuk e pam te kombëtari i Argentinës, edhe kjo mund të ndodhë një dobësi themi profesionale, organizative të kombëtarja e Argentinës, për shkak se themi mbrojtja e saj nuk është shumë themi aktive, semi fleksibile, se reagon në plan të lojës dhe po mbetet nga njerë mbrapa, po mbetet e ngatë edhe mund të penalizoj Bellingham, jo dini se çfarë futbollist i fuqishëm është në sulm, po ashtu edhe Kane është edhe ai shumë i rrezikshëm dhe me thonë e shijore nuhat themi sulli, pastaj ka edhe kratë nuk i ka të mirë, edhe kratë anglezët e kanë të mirë, me rezervën, bakina është pashtu shumë e mirë, dhe unë po të them kështu mund të jetë befasi për t'i ketë, por mund nuk është befasi nëse kombëtare angleze mund të shkojë në finale. A do të ishte shumë nëse Argentina e ripërsëritje mbron titullin kampion, edhe a do të ishte një sinjal që shtetet e Evropës të bëjnë më shumë në futboll se 2 herë të merret të shkojnë në Amerikën Latine. Mirë, pyetja është shumë profesionale, është pak provokuese për mua, por futbolli evropian është themi më i avancuar nga kontinentet tjera, për shkak se kemi ligët, kemi shumë futbollistë të cilët janë themi në ligat evropiane edhe ligat evropiane, kampionati evropian, futbollistat evropiane, kemi edhe garat vitin e kaluar kur ndodhen tek këto skuadrat botërore, që ndodhi ai kompeticioni, një gara, kujtohet si ndodhi Albert? Vitin e kaluar këto kombëtarët, skuadrat temi më të mira botërore banë gara me Zvetja dhe aty u ballafaqun prap 2 skuadra evropiane, Chelsea edhe Parisi. Do thotë Chelsea fitoi atë finalen, po prap ta kthehemi kështu se futbolli evropian është më i avancuar për shkak se ka ligat edhe ka grumbollim, koncentrim më të madh të futbollistëve, por edhe akademitë në futbollin evropian janë më të avancuara, më të zhvilluar, të më thënë ka plane më të sofistikuar, themi metodologjike edhe ato trajnuese, programore. Kështu pra futbolli evropian në Spanja edhe Anglia, nëse tani Spanja ne kemi finaliste, por mund të jetë edhe Anglia dhe mund të kemi 2 kombëtare evropiane në finale. Tani nuk mund ta lëm pak pa folur po themi vetëm për Mesin, një 39 vjeçar që vazhdon të pri listës së golashenuesve
edhe në këtë botror. Pastaj që ti është një trajner i dytë brenda fushës së futbollit, si është mundur të mbahet që ky nivel edhe nëse po themi potencialisht e fiton botrorin, a do të mbylli ky debati për më të mirën e të gjitha kohrave? Ja, është mbyll debati, për Mesin është mbyll debati, për Mesin do të thotë mbesi nga të gjithë futbollistët në historinë e futbollit, themi deri të tanishëm. Ky është ai i cili ka thithë të gjitha rekordet, prandaj është mbyll. Një debat vështirë është dikush te kalojë Mesin edhe në moshë, edhe në ato fitimet e atyre medaljeve, fitimin e kampionit botror, fitimin e topave të artë, i ka të gjitha gol shënuesa më i mirë, edhe ne jemi ata të cilët e studiojmë Mesin tani mund të jetë edhe për audiencën edhe komunitetin se du studiojnë. Futbollistat, ata trajnerët të cilët mirën me themi profesionin e trajnerit edhe mirën me metodologji trajnuese edhe me themi atë komponentën teknike, mentale, fizike, du studion futbollistat, unë jam ai i cili e kam studiuar Mesin, prandaj për Mesin mund du të shkruaj edhe libra, mund të flas edhe një javë, por është një element themi futbollisti i cili du studiuar. Du studiuar në komponentën teknike, komponentën fizike, komponentën sidomos komponentën mentale, atë të inteligjencës të lojës, i cili veçohet nga të gjithë futbollistët në botë. I vetëm është i cili ka një inteligjencë themi të lojës, e cila du studiuar edhe duhet themi fut programet, ato programet të cilët unë i kom. I kom programet themi në komponentën mentale, i kemi teknikat mentale të cilët e avansojnë trunin, ashtu siç po msheti mu në themi atë diksonin e fjalorit, në sjelljen e fjalëve, do thotë këto janë krejt brenda themi mendjes, komponentës, themi sensitive, aty i kemi mrenda fjalët edhe këtu është plani edhe lojës edhe në kokë. Edhe pozicional, themi edhe teknik, edhe fizik, edhe gjithçka është program procesor, është gjithçka është në trunin e fizikisht e përmendën edhe po fizikisht vëre që ka një ramje, sepse duket që vrapon shumë pak në fushë. Po gjithmonë ka vrapu pak, po në kohën më të re, themi në moshën më të re ka pas reaksionin e mirë, themi kështu fizik, motorik, i ka pas lëvizjet e kthimin e shumë e mirë, edhe ajo e ka amasu edhe më shumë. Po tani ai po përdor vetëm inteligjencën e lojës, pozicionin edhe prodhimin e tij tek bashkëritarët edhe finalizimin në portë. Nëse i kthemi pak kush ka befasuar këtë botror, qoftë me eliminim të hershëm, po qoftë me ndonjë kombëtare që erdhi deri tek fazat finale. Kush befasoi? Befasi është kombëtarja gjermane. Që u eliminuar. Kombëtare gjermane, edhe unë e kam potencuar në një studio atje më parë se kombëtarja gjermane ka shumë futbollistë të naturalizuar. Por është një veçanë se nuk po mund të nxjerrë futbollistat themi sulmues. Tani kombëtare gjermane është e njohur me potencë motorike, fizike. Është i disiplinuar, vrapon, por ne duhet themi nxjerrimi, prodhojmë futbollistat themi të cilët finalizojnë sulmues më të mirë, edhe du t'i kemi, mund t'kemi mbrojtje, mund t'kemi edhe me sfush, por nuk kemi sulmues i cili finalizon, ndërsa në futboll finalizimi është shumë një pikë kryesore e një skuadre dhe të fituarit e një ndeshje, s'po them të kompeticionit, por të një ndeshje. Po të kemi edhe një sulmues i cili ban diferencën 1-1, edhe është sulmues i frikshëm në 16 metrëshin, atëherë ai kombëtar dhe skuadra mund të shkojnë më larg. Këtë themi tani ne diskutojmë, bisedojmë se çka po ndodh tek akademitë e futbollit në Gjermani, se si është themi jo e kapshme, mos kanë themi programe, mos kanë plane për ta zhvilluar një futbollist sulmues. Edhe kjo është plan, themi plan projekt i një kombëtare projekt në për akademitë tek futbolli gjerman. Ne na vin këtu në Kosovë, Albert, na vin teknik të jashtëm nga Gjermania, na marrin ligjërata, ndërsa ata nuk janë në gjendje në Gjermani me një infrastrukturë, super infrastrukturë themi të fushës edhe ato përcjellse të objekte akomodimit, e regenerimit. Ndërsa ata ne kemi këtu zhegrovën cili ban diferenca. Po çka është kjo? Kjo është lindur, diçka është e lindur, inteligjenca është e lindur, por mund të avancohet. Mund të avancohet me ato programet të cilët po i potencoj unë, edhe i kom prezentuar unë programet mentale. Në mendoj kemi komponentën taktike mentale, e cila e ban një skuadër të jetë shumë më funksionale në disiplinën taktike. Por ne po flasim edhe kem prezentuar, po këtu komuniteti si duket nuk është shumë i avancuar profesionalisht. Trajner, për
të mirën e futbollit, po them, ose për ndoshta spektaklin, për ta shijuar më shumë, sipas teje do të ishte më mirë një finale Span-Argentina apo Span-Angli? Pa do të ishte shumë kreative një finale Argentinë-Spanjë. Për shkak se ata nuk kanë rezerva themi taktik. Siç është kombëtarja angleze e cila mund presë ose mund t'i dalet, t'ja mbyll dhe t'ja hapësirën kombëtarës spanjolle, ndërsa te kombëtarja Argentinës se themi jemi të kalum në aspektin organizim, s'ka shumë themi milimetra disiplinore taktike, janë themi luj futboll total. Te dy kombëtaret me përjashtim ajo e Spanjës, e cila shumë e disiplinum, ndërsa ajo Argentinës kemi futboll ku mund të ketë më shumë golla. Nëse janë këto dy kombëtare, për shkak se posedojnë sulmues, posedojnë edhe futbollistat që finalizojnë në lojë, posedojnë edhe një pashtu mes fush siç thash, po edhe sulmues më të mirë që mund të japin më shumë golla dhe do të jetë një finale shumë e pritshme, e kërkuar për audiencën, për adhuruesit e futbollit, por edhe kombëtarja angleze mund të provojë diçka më të mirë. Por mund të themi se shumë vështirë ta ketë me kombëtarën spanjol. Që jemi në fund, që jemi më konkret se shesode ku shkon në finale për Po në përsi të vogël e ka për shkak disiplinës taktike kombëtarja angleze, kështu preja na kemi marrë shumë komponente aty se ka në aspektin makro analizë edhe mikroanalizë. Mikroanalizë janë strukturat themi futbollistëve, të cilët mund të vendosin në detaje të vogla. Nëse makroanaliza është ai plani i lojës taktik, i disiplinës taktike, dhe aty nëse e kemi themi kombëtarën angleze, ndërsa te kombëtarja Argentinës e ka mungesa themi. Edhe aty ka pak individualista, mirë, po sidomos mbrojtja e Argentinës është pak frigile, është jo shumë fleksibile, jo shumë themi potent. Edhe aty mund të kemi një dobësi, gjë që edhe tekniku angleze është aty, e nxjerr skuadrën përpara, mund ta penalizoj dhe ne japim e përsi të vogël kombëtarës anglez. E ke ndonjë rezultat mendje apo jo? Ja, une nuk jam të themi kështu, edhe pse shumë çka në bazë këtyre elementeve, strukturave të cilat determinojnë atë analizën analitike, janë komponentet brenda që përcaktojnë avansimin e një njëra societetës kombëtare, por ne nuk mund të parashikojmë se si do të jetë rezultati. Golja do të ketë, po këto themi sidomos këtu gjithmonë bjen një gol ose 0-0 në vazhdime, 1 gol, 2 gola, kështu janë pak me shumë disiplinë, po të ngushtum, futbollistat janë të shtangum, nuk dalin themi të gabojnë shumë, prandaj janë të rezervuar edhe nuk ka shumë gola, nuk ka shumë themi dalje më të madhe në sulm. Kënë shemë shumë si fitues të këtij kampionati? Po tani këtu nga të gjitha ato të cilët kanë kalu deri tash prezentimet e kombëtarëve, edhe arritjet kombëtarja spanjolle është në përsi dhe besoj se nëse shkon kështu me këtë lojë, me këtë themi mentalitet të një loje të përsosur kolektive, po ashtu ka edhe individ të cilët mund të vendosin në sulm. Mendoj se kombëtarja spanjolle është në përsi dhe mund të jetë edhe fituese kampionatit botror. Nuk do ta mbrojë Messi titullin. Unë jam adhurues i Messit për shkak se kam studiu Messin edhe nuk ka dilemë kështu ta themi publikisht se mësojmë prej Messit, por në një futboll të themi botror, në një lojë kolektive shumë pak mund të themi të vendoset një individ i cili ka një emër të madh, nëse nuk kemi lojë kolektive, nëse nuk kemi zbatim të disiplinës taktike të lojës, të jemi funksional, të gjithë 11 futbollistat edhe ata në bankin duhet jenë në gatishmëri, duhet jenë më të mirë se këta startuesit 11 futbollistat, do me thonë disiplina taktike avanson një skuadër dhe kalojmë në avantazhe me rezultate më të mira. Që më njësë shumë që erës në Sportcast, ndove këtë kohë me njëve dhe faleminderit shumë për gjitha këtë detaje. Për ju në studio dhe për ndëgjuesit e Kosova Presi, kështu që paksa do pak ndihmojmë në emancipimin profesional të audiencës edhe të komunitetit të futbollit. Faleminderit shumë për kohën tonë.
Miq të Sportkesit të Botrorit, do të ndjekim sonte gjysmëfinalen e dytë atë ndërmjet Argjentinës dhe Anglisë. E ne do të ritakohemi në emisionin tonë atë radhës. Faleminderit shumë për vëmendjen.